der Stadt verschiedert, aber nüchtern wird, aber statt wird, aber wenn sie tut, ne Punu schon. Ja, schkaku i pa që rëzu Spanja është dopsimi i imanit, besimit. Na kiden, besim një man, pas taj tjetra, kanë deviju e programin menhegjit e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Programin e sahabeve, qështë kanë dru menhegjit? E janë zbut pak me qafirat. Vlazni lak, vlazni bashkim, bashkimi fejeve, edhe ato e njerëzi, edhe ne jenë njerëzi. Ato i beson Allahit, e ne i besim Allahit, ne i besim Allahit që të ndrajshë, ato që të ndrajshë. Kështu thonë da, kështu thonë, kush ju ka thonë me shtiu rreqe mes armiqve, mes qafirave, njëjën tina neje. Më një shtetë jetëm, më një dërgjavë jetëm, kështu kanë thonë ato të Egjiptit, njëjën i prej Egjiptit, prej gjallarve. Me armën do, një mitë arështuan në emër të Allah. Ndesh të marë Spanjen janë që popat që ato që na hinë gjami. Që popat janë që dhe kanë thirë, kanë ardhë në Stambolin e Soqën, kanë shku në Ramë, popat e Spanjes, Francës, dhe kanë thirë, o ju krishtar, e janë i ta luftojmë islamin, ta shlirojmë Spanjan. Me anije plot e plot krishtar dhe popa janë njës prej Stambolit të Soqën, që ka thot, Konstantinopolës, dhe prej Romës janë drejtu e drejt, me ju ndimu krishtar dhe në Spanjë. Mi ju ndimu kundër muslimanve. Po ashtu të rego që në bosën kërë konë lufta, kanë gjëtë hungaraz duke luftu kundër muslimanve. Kërë i kanë marë, ka thonë pse, ka thonë kënë arë që ndimu në flezrive tonë slavë. Allah, duronë loke duronë, se shëhidët jo nuk desin. Tarik bin Ziyad, jo me të tërshëm, kur ka hinë në Spanjë, se Spanjën që kanë hinë mrenda, është kanë Tarik bin Ziyad dhe Musa bin Nusejr. Këto janë që kanë hinë në Spanjë. Në Spanjën e sotme, në Indilosin, do tënë kanë sundue 8 shekuj me valë. 8 shekuj, 800 vjetë e kanë bajtë muslimen Spanjën. Khalife pas khalifës dhe kush zonë s'ka ba. Por qështja me qëdiqme ashtë, se sot nëse ndalës dhe shikon Spanjan, nuk këshe asë një gjurën të islamit, nuk këshe asë një shenë të islamit, nuk këshe asë një shenë të muslimanve, do të sot i kanë zhdukë, do të sot për kohë të shkurt, 800 vjetë islam, për kohë të shkurt i kanë zhdukë këtë gjurëmat islamit, i kanë shkull me gjithë rëmjë, Allah së ndërshën, e ka është humë cëllë shteti i madhë, i muslimanve në Spanjë, me raj, me temel, me gjdo se e kanë zhduk. Do të thotë për shka? Vetëm për tre shekuj. Kokën ka të kthesh, fëmijët janë për gjak, e armiku po qesh, lufton e rrungë të Allahut. Nia ma e forë të imanit është, më udash për hirtë Allahut, me urejtë për Allah. E harun hadithin, ku të rësveton Ibn Abbas i rabdi Allah anho, thot se ka thonë për nga mirë alai salatu wa salam, au thekëll ura l'iman, al mualat fillah, o al muadat fillah. Nia ma e forë të imanit është, me mitësu për hirtë Allahut, dhe me urejtë për hirtë Allahit, me dash për Allah, me luftu për Allah, po Allah së ndeshëm, kjo është nia ma e forë të imanit. To i kanë haru hadithet e për nga mirët alai salatu wasalam. I kanë haru ajetet, plot ajetet ka që Allah në ndalën, për koha nuk në premton, që në kanë dalu Allahu ti morë në përmiq, armisht Allah të rekti, ban, biznis, ban, u krije. Por, kur tjetë puna mes islamit dhe kufre, duhet kena kujdes, mos ti morë në përmiq, se vëllahi bahën asja ta. Allah i në rujtë. Dhe, prej shkacjeve që rasë Spanja, është që u zhjitën muslimat në dashurin e kësaj dynjoje, në sprovat e kësaj dynjoje. Thot njoni prej krishterve, thot mumë bër musliman, se shëhidët jo nuk vdesin, ata janë të gjallë,
në gjennet po. Ndodh kjo me kontratën që e kanë bë muslimant në fojza, musliman në fojza, me ndoj që më kuptoni. E kontratën që e kanë bë me krishtart, që nuk na vrit një ju, nuk na prit një ju, nuk na mirë një ndjerin, të sot i kanë vu 69 kusht, apo 79 kusht i kanë vu që krishtërë në singusin muslimant. E këto kushtë që i kanë vu me krishtërë, dhe e kanë dërzuat qytetin shtetin, e në bastat vite krishtërë krejtë të kushtët i kanë thije. Asë një kushtë se kanë bëjt. Lazëm, jahudit dhe krishtartë kur njerë nuk mbon besë. Me pënkallë, qka të shkrujsh me jahudit dhe krishtartë, ato të aprishin i vjena se korektora, kolektor, qka i thonë, të apë një vitë barë, sa prejta, taj qaj e gojën sa të duash. Rëthëm resh katrim, me dekoda jemë i Palestin. Pa mje për trishtim, në gjithdo s'ka jetim. Ata për atë disa vite që nuk shkuat gjatë, se shka ndodhë në vlezëve tonë Kosovë. Qënë masakra u banë, sazunim u banë, terisa tregon njani prej njerëzive që ka marë pjesë në Kosovë, një vla Kosovarë, sa që në malin e Kaçaniku të Lezani, kur kina hia, thot kina pa vallahin dhjën turp me përre, teshat e motrave tona, bijave tona, nanave tona, ka i kanë varë sërp në përdru, që kur t'i shojë muslimoni ta këtë. Këtë dhe mishin një abojshin misht grinjër. Këtë e kanë gotë shqiptarë. I kanë blujt musliman, të vlazni. Së zdallu mishi prej kocit, kur i kanë shti, i kanë bo azab. Pas kësaj, e kanë marë një qetër model, për mi dënu musliman, që janë kanë betë në Spajnë, e kanë marë dhe e kanë ndresh një prej bakri, një form të nu, i kanë thonë nuse, nuse, në form një vajzës bukur të heshme, e kanë ndresh në form të femrës, të gruës bukur, pas ta i kanë bo me thika prej nëllë dhe sa prenda, si tabut, kër e kanë diktu që është musliman, apo falë namaz, apo lezën Kur'an, e kanë thirë atë muslimanin, i a kanë qelë kapakin, ka thonë, kjo është nusja jo të hinë brenda. E kanë shti musliman, pas ta e kanë pshelë. Para më do të thikët që shkanë hinë trupin e ti. Lazën, kështu spanjallë, ma gjupt e spa një sot, na bëjnë Allah vëlezët ramë, që ka janë se mos prekën, se nuk fona për to, për ma gjupt e spa njës, sot e musliman, bit e Khalid bin Walidit, Saab bin Ebi Waqqasit, Abdullah bin Mes'udit, ndalën tëll ditën duke i këshirë filmat spanyol. Mbesat e Aishës, Khatijës, Ummu Sulejm, dalën gjithë natën dhe gjithë ditën të i këshirë spanyol katë laviret në për televizor. Ato vlezrive tuj, motrave tuja kështuja kanë banë. Që ato shka i këshirë në televizor, që ato shkëshut i kanë masakru bit, vlezri tuj, motra tuja, bit tuja, dhe ato vëllohi, nëse ju zgodë dora dhe ti ta vë qështu. Se shëhidu njam, ma nuk kam mërzi, nuk kam dërë të spak, para sotit tim, kam e dhonë me gjak, ah ti kisha pas, nimi shqipt. Allah pas taj, kër ka dorë ka një sveqaj, të dorë për Spanjës, nona vetë, Aisha, Burnesh, muslimane, ka dhuru Allahun, ka nësejshdë Allahun, ka bë namaznate, e shetë gjallin e vetë lotë, të qa ki jo për jam? Thotoj non, shkuj Spanja, na shkuj dërzhava 800 jetë, dhe të mos qaj si fmin, se kini rrujt shtjetin si burat. Mara është, mos shqit lat, i poshtër, se kini shqit vetë, se kini nëzitu mjetin, poplin, të mërën dinin Allahot. Kështu në vetë i ka thonë, mos qaj si fmin, se kini rrujt si burat. Nuk dënë ti se ti e musliman. Ti thua la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Gjishti janë dëshmon një shmërin Allahu që është një dhe i vetmi cili e meriton adhurimin. Për këtë nuk në adun, për këtë nuk kanë me dasht.
nuk kanë me kanë pajtim me ti seri që të është la ilahi illallah Muhammad Rasulullah. Se në kunu l'gjunud, enë në lalë l'hima, se në kunu l'gjunud.